Unë do të thoja që vetë momenti politik u gjendet Zelenski tashmë dhe i gjithë administrata e tij ku kemi dezertime, dorëheqje, por edhe të gjithë aferën korruptive që tashmë është zbuluar mbas një analize dhe investigimi disa mujor nga Amerika, mendoj që fundi politik dhe moral i Zelenskit është më afër dhe kjo do të çojë ndoshta në një përshpejtim të fundit të konfliktit, duke qenë se edhe vetë statistikat tregojnë për një rënje të pëlqyeshmërisë apo të mbështetjes së popullit ukrainas, jo vetëm të vazhdimit të luftës, por edhe të qeverisë dhe të Zelenskit. Nga ana tjetër, nëse do të bëj një analizë le të themi të përbërjes diplomatike të dy negociatorëve si nga ana e Ukrainës dhe nga Rusia, nuk ka një pikë ku mund t'i analizojmë apo ku mund t'i balancojmë këto. Nga një anë kemi figura diplomatike si Lavrovi dhe nga ana tjetër kemi Yermak apo Umerov, të cilët përveç se kanë qenë prodhues filmash apo producent, nuk kanë një dije diplomatike. Ajo që unë do të shtoja më tepër... Ka një kaubojs përpallë sa amator. Pikërisht. Ja themi Lavrov është një kaubojs diplomat, apo pavarësisht se është një shkollë dhe një po. qasje klasike. Unë të doja që të shtoja diçka tek inserti për fuqinë ekonomike të Europës apo për perceptimin e euroskeptikëve. Dhe mendoj që Europa nuk ka humbur vetëm Ukrainën apo fytyrën, edhe është në këtë epokën e turpërimit, ndoshta që të shkojnë në disa dekada, por nëse ne përpiqeshim të përmbanim dhe dekurajonim Rusin, dështuam me sukses, pasi i gjithë rajoni i detit Zi, për shembull, është një rajon vulnerabël tashmë, jo vetëm për NATO, por për gjithë Bashkimin Evropian, ku ajo prezenca ruse, e cila ishte shumë e minimizuar përpara luftës në Ukrainë, tashmë është shprezente dhe ka një kontroll më të konsiderueshëm se sa forcat aleate. Dhe nga ana tjetër kemi përballë një Rusi që unë nuk do të shikoja aq të dobët ekonomikisht, pasi makineria e saj e luftës nuk mbahet vetëm nga lekët e Bashkimit Evropian, por Rusia ka ditur të ndërtojë aleanca, ndërkohë që aleancat e Perëndimit po goditeshin nga vetë garantorët. Se folët për detin e Zi, po le të themi aty bazat më të rëndësishme ka Turqia. Por nga ana tjetër Turqia me mos mban një raport preferencial diplomatik shumë pozitiv dhe kemi dhe një riforcim të Rusisë, për sa kohë kemi parasysh edhe aleancën e BRICS-it, për shembull, ku Rusia ka ditur të diversifikojë aleatët, ndërkohë që Europa nuk e ka bërë jo vetëm në diversifikimin e aleatëve, por edhe të burimeve energjetike, apo nuk ka ditur të forcojë sigurinë energjetike të saj